Jo vetëm prezantim të programit elektoral, por edhe kontribut të drejt për drejt të komuniteti. Kjo është motoja aktivitetit politik të kandidatit për deputet të Lëvizje Socialiste për Integrim Agronçela, I cili ka mundësuar për gratë dhe vajzat pukjane, kryerjen e ekove abdominale dhe ginekologjike, si dhe konsulta të përgjithshme mjekësore. Dy mjekes së bashku me pajisjet mjekësore ishin në këtë rreth, ku kryen më shumë se 100 vizita mjekësore, për gratë dhe vajzat e rrethit të Pukës. Është porosia e veçantë e deputetit zotit Agronçela, që ne të japim ndihmën tonë në qytetin e Pukës, dhe kjo ndihmës të ndjehet sadopak në çdo familje pukjane. Krahas kësaj, ne në sheshin e Pukës dhamë shumë premtime, premtime të cilat ne do t'i mbajmë, duke filluar nga kjo që ne jemi sot këtu dhe po bëjmë të kontrole mjekësore dhe duke vazhduar edhe pas votimeve dhe në vazhdimësi, duke I premtuar grave që ne do t'jemi përsëri për të bërë dhe mamografin. Vazhdimësia jonë do t'jenë duke ardhur përsëri dhe përsëri në qytetin e Pukës, duke ardhur për t'ju gjendur pranë shumë familjeve pukjane, duke ndihmuar sa do pak në zgjidhjen e problematikave të tyre. Ne dim se sa pas dore dhe në harres është lënë Puka. Kjo nuk është Puka që ne duam. Puka do pësoj ndryshime, dhe këto ndryshime do të vinë pas datës 25 prim. Do të vinë jo vetëm për Pukën, por këto ndryshime do vinë për gjithë Shqipërinë. Ndryshimi është shumë afër, ndryshimi po vjen, dhe ne kemi për krajnesh gjithë Pukën dhe gjithë Pukjanët. Ekzaminimi I hershëm I smundjeve, bën të mundur që këto smundje të luftohen edhe të kenë një shërim të plot. Ndërsa, kur kapen në stadet avancuara, është shumë e vështirë që ti mjekosh vetëm ka një mjekim paliativ. Kështu që ne kemi qenë edhe herë të tjera pjesë e këtij kontributi, ku kena realizuar shumë mamografi dhe ka rezultu 25% e këtyre grave cilat janë ekzaminu, kanë pas probleme, unuroj që me këto ekzaminime që po bëjmë nësot, këto gra të mos kenë probleme edhe mos dalin smura, por ekzaminimin kohë dhe të të shërimi plotë. Pas 25 prillit, LSI premton që Puka ashtu si gjithë Shqipëria do të ketë ofrime standarde të shërbimeve mjekësore, si dhe investime që të rrisin mirëqenien ekonomike dhe frenojnë ikjen e rinisë.